Inspektoriati i Prishtinës, në bashkëpunim me policinë e Kosovës, në 4 javët e fundit, kanë shqiptuar rreth 200 xhopa të taksit ilegal, ndërkaq, përgjatë 4 muajve të fundit, kanë shqiptuar rreth 500 xhopa. Sa i përket shumës së xhopave, të cilat varojnë nga 50 deri në 500, drejtori i Inspektoriatit të Prishtinës, Florian Dushi, shpreson që do të kenë ndryshim në legjislacionin dhe xhopa tash përsohen. Ka disa javë që jemi në kontrole të vazhdueshme si pas një plani veprimi të përbashkët edhe me policinë e Kosovës. Në këto 4 javët e fundit do të jenë rreth ose mbi 200 gjoba të cilat janë shqiptuar për arsye të ndryshme. Për taksi të rregull do t'i quaja për pa leje të punës, të cilëve ka skaduar ose akoma nuk janë pajisur, por ndërkohë që si kompani kanë licencën për të vepruar. Pastaj kemi taksit ilegal që veprojnë gjithandej në kryeqytet edhe nga komunat tjera për rreth, cilët që të thënë vërtetën përveç problemeve të tjera që shkaktojnë ata, shkaktojnë mjaft probleme të mëdha në mbarbajtjen e komunikacionit në kryeqytet. Për autobus të cilët shpesh herë nuk respektojnë itinerarin e tyre, por futen për qendër të qytetit për të arritur në destinacionet e tyre më lehtë, dhe për taksit të tjerë të cilët funksionojnë kombibus dhe gjithçka që ne konsiderojmë që janë duke funksionuar pa leje në organeve kompetente të kryeqytetit. Ai ka shtuar se është në fazën e diskutimeve edhe konfiskimi mjetëve për një periudhë më të gjatë kohore. Ne me rregulloren e kryeqytetit që kemi po shqiptojmë gjobat e përcaktuara sipas kësaj rregullore, që duket që në Kosovë që gjithçka natyrisht ka përfshir inflacioni ka përfshir edhe këto gjoba dhe prandaj po duken të mos jenë mjaftueshëm të efektshme për faktin se pavarësisht që ne po shqiptojmë gjoba, ata po vazhdojnë veprimtarinë e tyre. E në anën tjetër, gjobat e pamjaftueshme dhe kapacitetet e pamjaftueshme të inspektoratit për qenë vazhdimisht në teren, po e mundësojnë që me gjithate ata gjejnë hapsirë dhe të veprojnë dhe të ushtrojnë veprimtarinë e tyre ilegale.